Duško Milojevic kujton shokët që nuk i ka më pasi u mori jetën koronavirusi, një prej tyre ishte në moshë me të. Živ zdrav fizik. Ishte i shëndetshëm, pa probleme mjekësore, la dy fëmijë pa baba. Dvoje male deci. Zoti Milojevic, pronari një klubi nate në Beograd, po has vetë plot probleme si rezultat i kufizimeve që ka imponuar pandemia. Prandaj, kur ju dha mundësia për të vaksinuar kundër koronavirusit, nuk donte t'ja dinte që vaksina vinte nga Kina. Më intereson vetëm fakti që është miratuar diku. Jam i bindur se Kina nuk do të vras njerëzit e vet me të. Ndërsa Shtetet e Bashkuara dhe vendet të tjera perëndimore janë përqendruar tek nevojat e popullatës së tyre, Kina është zotuar të ndihmojë me afro 500 milion doza vaksine vende me të ardhurat të ulta ose të mesme. Pavarësisht se mbeten të hapura shumë pyetje për efikasitetin dhe sigurinë e vaksinës, njerëz nga Kili në Zimbabwe, nga Indonezia në Serbi, kanë zënë radh për të vaksinuar me dozat që ka dërguar Pekini. Certainly real-time vaccine diplomacy. Po shohim shpalosje në kohë reale të diplomacisë së vaksinave. Kina kryeson në këtë përpjekje duke u ofruar vendeve me të ardhurat të ulta e të mesme vaksina të prodhuara prej saj. Low and middle income countries around the world. Sipas agjencisë së lajmeve Associated Press, afro 50 vende në botë kanë marrë ose kanë bërë porosi për vaksinën kineze kundër Covidit. Autoritetet e Pekinit e quajnë këtë fushat bashkëpunim për vaksinim dhe jo diplomaci e vaksinave. Ne besojmë se gjitha vendet duhet punojnë së bashku për t'i bërë qëndres nacionalizmit në vaksina dhe të nxisin një shpërndarje të drejtë dhe të arsyeshme të vaksinave, sidomos në ndihmë të vendeve në nevojë. Por doktor Udaya Kumar thot se Pekini po e përdor këtë fushat si formë e diplomacisë së butë. When you're making diplomatic decisions. Kur një vend të jetë përballë vendimeve diplomatike pas 2-3 vjetësh, ndoshta do të ruaj kujtime të mira për atë shtet që u gjend pranë në këtë kohë krize. Kina ka shpërndarë në botë 10 herë më shumë doza se sa ka përdorur deri tani në vend për vaksinimin e popullatës së saj. Në krahasim me vendet perëndimore, kandidatja kineze ofron përqindje më të ulët efikasiteti, por deri tani nuk ka pasur njoftime për efekte të rënda anësore. Për disa udhëheqës, kjo mjafton. Do spasim hiljade i hiljade jetë. Do të jemi në gjendje të shpëtojmë mijëra e mijëra jetë. Nuk gjej dot fjalë për të shprehur mirënjohjen time për Kinën, tha kryeministria e Serbisë. Serbia ishte vendi i parë në Evropë që filloi të imunizonte popullatën me vaksina kineze. Qeveria tha se ka bler 2.6 milion doza në total, pjesa më e madhe nga Kina. Fakti që Serbia, e cila ka ambicia aderimi në Bashkimin Evropian në të ardhmen, bleu vaksina nga Kina, është fitore rëndësishme gjeopolitike për Pekinin, që po përpiqet të zgjerojë influencën në Evropë. Të gjitha këto makinacione janë të parëndësishme për qytetar të thjeshtë si zoti Milojevic, i cili do rikthimin sa më parë në normalitet që të rihap klubin e natës për aktivitete. Kishim planifikuar rreth 10 koncerte, të gjitha biletat ishin shitur, papritur çdo gjë u ndal, tregon ai për fillimet e pandemisë. Ai shpreson se vaksina do të ndihmojë për të vënë në kontroll pandeminë, por disa gjëra nuk do të jenë kurrë si më parë. Po rritet numri atyre që janë si unë, të cilët kanë humbur një njeri të dashur nga koronavirusi. Këta nuk ishin njerëz që nuk e besonin se ekzistonte pandemia apo nuk ndiqnin rregullat. Megjithatë, ata nuk janë më.